Kërët edhe juve shumë, edhe një këshilë për Ljadin. Po. Mos i përmendas njëherë njerëzit kanë vënë kolegët e tu. Atë që e bën ti e tha edhe ma herët, e bën për Zotin, e bën për vetën tënde. Mos i gjyko të tjerët nëse nuk dalin në media dhe nuk tregojnë se çka kanë bërë për tjerët, apo kuj kanë pa rastet e rënda ose më pak të rënda. Lutem. Mirë, ki mundësi mi pa prapë te unë, Leonora? Jo, isha unë edhe vetë, s'kom nevojë mi pa për me të. Leonora, ato që japin për mes mi pa opinioni, ato që japin për mes mi pa opinioni, japmi. Po ato që janë 2-300 njerë, ato do të më bo publike. Unë nuk jam punder edhe të respektoj dhe të mojë të punën që ti ke bo. Ama jo me në gjyku të tjere. Jo, nuk gjykoj, se cili i ka mundësin. Aj Halil Kastrati e Hoxh, lexon Koran, Elvis Naci, dhe për ditë po i qesin. Tash unë, pëse si jam Hoxh, nuk jam preftën e do të mi publikuat, ose jam parët poplit. Mos i gjyko të tjere, unë të shkebo. Jo me i gjyku të tjere. O, se cili i ban për vete, Leonor, e rëndësishme që së më ke bërkras në humanizëm, ka që s'kem diskutim, shka me kërë. Êshtë në opinioni sa kështë shëtë. Leonora, me respektu normalisht. Leonora, të falenderoj shumë. Ju falenderoj edhe unë ju bështë. Këtë si që biseduam. Falenderit.